Jo, përshëndetje shqipetë, mirë se erdhët të një videori për gaming. Mirë se erdhët shqipetë të një videori për gaming. Mirë se erdhët shqipetë të një loj. Ku në jam një peshka qenë. Edhe jam një si peshka qenë, i madhë. S'po mu i me thonë që e megalodon. Po jam një peshka qenë, i vogël, që e taj në tokë. Se megalodoni nuk ekziston mu. Ai është zhduk, ai specie. Mirë po, peshka qenë i bardhë. On është ende. Duke lëndruar, duke nëtuar. Ne se me dorë nuk në tanë, po me trup, kështu që është në det, po. Mirë se erdhë shqipe te kje loja që quhet Man Eater, që do me thonë ngrënësi i njeriut. Kush quhet kështu, quhet vetëm peshkaqeni. E ka që shprej, që titull, Man Eater. Është një loj ku une jem një peshkaqen me të vërtet edhe, do me thonë jena në oqean, edhe ndeti ma saksisht, edhe kena mi hongër njerëz dhe që shpeshini. Ata që janë shtrinj aty në plazh nuk janë të di se çfarë është çfarë fshihet poshtë ujit. Uji shipe na e dim që është seni më i frikshëm që një njeri mund të. Domethënë kur nuk e dim çka ka fundi ujit, kështu që unë jam peshkaqe. Okej, pasi që nuk e kum shikuar këtë lojën, edhe është fillimi i lojës. Çfarë do të thonë është nuk e kum luajt këtë lojën më errët, veç sa e kum marr, që nuk di kur gjon këtu ç'a, është ta shikoj me ç'a duhet me ec. Okej, me qëton duhet me ec. Me qëtë duhet me kafshu. Okej, pe di. What? Po mu i keme mojt gojën qëllë, shikane. Po du kam i hongër njerëzit. A mu i me hec ma shpejt? Okej, po mu i shë adhe me notu ma shpejt. Shikane, a mu i me dolli ashtu. Po mu i ke adhe jasht ujit me dolli. Mirë po ku janë njerëzit, unë po du njerëzit mi hongër. Okej, të shkojnë njëherë pusht ujit, edhe të shkojnë njëherë mi hongër një pishit. Okej, që ati pëshën i pesh. Pishin vjen shumë keq, po duhet me ditë se kush është mbreti oqeanit. Mish pak, qysh. A kum hongër? SNSS, tu ku po ikish? Mare, kjo kuka pëshka qenë shumë i keq, ha? Me hongër që i të pishkën që kjo kuka pak maj malë. Miss, po dhe me ik. Ma ka kop të ullon t'i pishtin, Kuku që shpihaj, ka qyre gjokin, ka marak që i pëshka qeni gjokin edhe shumë e nuhot nga s'disa meter largë, jo me meter, me kilometer largë. Vëshpa ka edhe një peshka, a qaj peshko i vogën nuk mundet t'i shka me mbo. Do me thonë pëshka qeni e qetë këtë farë që thirët kjetë që e ka këtu në shpin, që e shoj njerëzit. Gjithmonë kë e kena po filmat e pëshka qenit, kë e kena po qëtë senet që e qetë jashtë uvit, gjithmonë jena friksu. Kështu që s'kini që mu friksu tash, vëshpa pëshka qatë e një jakht. Opa! Pese që ka njerës që ati, mu jadë qështu me këshyr. Okej, small fishing boat. Okej, ti nuj sa shtu për nushe. Mu i nashta me më po. Vesh pak qysh mu i me, okej, po mu i kam qështu me gëdit me bishta. Okej, ku kanë vojz atreja dhe. Ku pa të dani me ik, ha? A, po dani mi safir! A bën edhe unë që du me nejt me ju. Zbëna. Oke, që po i unë e prënuj se unë se kam nashta venin aty. Ku pa tani me i? Mishpa ka ta ku kanë ma shpejt se unë? Jo. Duhet mja prish. Kuku sa e fuqish me kuka. Edhe një të bing ta posht edhe t'ja kalzaj unë se a bëjnë parti këta mo. Prit se paskaro një grue. Valoj, më falin që pju hoa mo. Kuku shipe që kje qëfar sil, kuka qëfar dark e mirë. Njam. Ta shë që ako knina, edhe ditatin kushtë kushtë peshka. Kuka që tu një njëri. Ku pa dënë me ik? Kjo është shipe ku janë tjemë të ri me vojza të rija të bo parti. Ka pa bënë i parti, ha? Ha? Ku pa bënë i parti, ha? Ha? Ku pa bënë i parti, ha? Ha? Ku pa bënë i parti ju këtu? Ajni të u e ditë se partin matë madhe bojune, ha? Një ta dinë ata të shpist ju i se kush ju ka hungë, ha? Kuku! Okej, dhe me thonë, pas kanë me mardhë, me më sulmu njerëzit mu. Kanë pa danë mërti me sulmu, o djojnë. Ju!
Kukur, oh, sat, oh, që shpan. Oh, ik më rëtiki i pak. Mjen të mësull mu ko qasi shumë. Unë me sa e di, qash ma shumë që t'ha, qash ma shumë kuj bon t'i madhë, që kuj pëshka qeni. Shpa, ku shkuen që ata? Që? Oh, ben mu isha. Oh, versa t'bini nui, versa t'bini nui. Që. Ku jetë të shku mërë djallë ti? Ku jetë të shku mërë djallë ti? Ajto e di se kjo në shtend jem këtu. Unë e mbizotrej. Unë e jem këtu busi, okej? Okay? Në një rahat, të veni jem. Okej, okay, edhe pak. Qa ashtu? Edhe pak veshkemi. Ja prisha. Qashtu? Qashtu kejt kom ju ungër. O, parë dhe një tjetër. A ju lëshaj varka, ha? A ju lëshaj varka, po? A e cëllë t'i këtu? A e cëllë t'i këtu? Qa është tu, Anton Zu Frima, o, njoni ka i, ku pëtën me ikti, ku? Ti ku pa ikish, pa përmene se unë... O, smuj, o, i, ma shpejt atë të nuj, i nuj se unë smuj në plajsh. Oke. Qa është tu? Qa është tu? Ho, ho, look at them teeth, o. She gonna make quite a man of bees. Okej, që kjo të me thonë ku ka me mu që kjo plokje, edhe po më thotë bravo po thotë. Të me thonë... Oooo! Që është mëre me mu? Scale Pate has captured you. Scale Pate i po thotë kanë zonë ty. What? Më kanë zonë? On board the Cajun Queen, Scaly Pete looks over the catch of the day. Oh, që mërë që më ka bon? Qysh ki zemër? It's my daddy's iron, alright. Qysh ki zemër me ma bon këtë zemër? This ain't D-Shark. Not the one I was looking for. How do you know? How I know? Not big enough. This look like a mega to you. No, qysh po mënesh me ma bon këtë zemër mu? Oh, looky here. She's on for me. Hello! How are your mama and them? Whoa! But why'd you do that? Ja ka myt voglin, t'voglin tem a ka myt, smin tem! When I spear her... The tiny pup responds to this for survival. Ah, qështu, t'vjen ho! You maybe wanna turn off the camera? Oj, qaj ka bon kjoj vogli jem, shipe. Oh my god, pak u mështini me kjesha mo dhe më vert kërë se dhe më thonë mum ka myt. Po unë dhe më thonë e pas të apos një fmin në trup, në parë, normal. Edhe, dhe më thonë, nuk e di kjoj pse e myti që ato mërë burë. Amo një ta di kjoj se kjoj ka më konë shumaj madhë. Qyre dora ku i ra, qyre dora ku i ra. Që edhe mu posh më ka gjujtë. O, oh, ta shu në jem që kjoj vogli. Shikën e shipe sa i vogër. Edhe bashkë ta shkukëm në këta ujt. Në ujt e trublum. Në ujt e ndotur. Ta shu në dut me hongër këtu. Për me mujt më rrit dal nga dal. Oh, krellë të dhe kej. Visi të, okej okay. Po më shku, po më thët me shku edhe me. Vesh pak ti haj që tu. O, oh, shumë i malë të kuka që kjoj sot e ha. Kush sot e ha, e ha. Pak se kjo është maj malë se unë është që përduhet. Përduhet disa herë. Përduhet disa herë me godit këtë modhen. Se i modhe adin sun pe haku me njerë. A përshe përduhet duhet me hungrë për mu rritë. Kjo që unë qash ma shumë që ha. Qash ma shpejt rritët për shemë kjo përshka qenja dhe bonë si kuraj për shemë li malë. Që se haja alo pas taj bonë shumë maj malë se qysh u konë ma herë. Vish pak ta gjojnë ku është që ajo shpella që përmë thë që të pusht e kuka. Aha, qeko, qeko koka, qenina po duka me jetë, ha?
Oh. The shark returns to the grotto to focus on personal transformation. Okay, çka ka këtu? Të më thonë që ky koko më na? Po më kam edhe upgrade me bon vitin. Okay. Okay, bona upgrade. Po do kam i hunger 10 catfish apo më thotë. Okay, catfish at janë çka ti që shpeqet me të kuqe apo? Catfish. Këta catfish janë pak më të mëdhej që na duhet mi hunger, çta? Okay, njonin e hungra që ti tjetri ku është. Çka ashtu të bën fëmirë? Të bën fëmirë, peshk, edhe qen. Oh, krokodili. Do këtu në nuk muj me hunger krokodilin, me sa i dihune. Oh, krokodili! Dhe me thonë në krokodili on shumë i fuqishëm. Oh! Oh! Shark's life expectancy is oh, peshk, oh, krokodili sa i keq! Oh, zët! Shikaj e krokodilin! Krokodili, po, atin pse po m'hanë krokodili mu? Se është maj madhë, vlo, njëm i vogël një herë, alo. Kur të rritë në edhe pak, ja kalëzaju në këti. A më përdu ka me posë shumë kujdes, sepse me po me më ngër këtu mytë gati krejt. Këshyre aty ku është, këshyre ku pësillë, edhe unë e posë nga dikën që përdu ka më rrujt. Jo vesh peshit më rrujt pi me, e? Se pi han taulonti, po dhe taulonti përdu ka më rrujt pi dikuj. E valla, kanë thonë ata. Gjithë më nosh dikush. O, oh, maj malë se ti. A, ah, mu jenë të njek, mu jenë të... Qa ka të mërë që jenë të njek mund këta, këta krokodilat? Ok, që shpëshjet këm hyp level 2. Dhe me thonë krokodili ku ka level 8. Ah, 6 levele ku ka këj maj malë se unë. Dhe me thonë, unë shumë maj malë se unë, valla. Kështu që neve na duhet me hyp levele për me mujtë mu balafëqu me krokodili. Se edhe në qëse e provojën e qëse e provoj me krokodilin, vetëm shikane që amunet me mbon kjo, që? Ah! Kuku mërë vlo, shikaje. Ah! Ah! Kuku! Honestly, I found that shark below. Unë myti! Mirë po, unë e krokodili nuk ja arraj. Krokodili ka me mojtë në men, unë e ditë cili ka qenë. Edhe krokodili ka me mojtë në men, se unë kur të bëna i madhë, qa kom i bëna ti. Shqy që shqipe po kom qef me që kaq me nol qëtë videon, qësë ju ka pëlqy shqipe që kjo loja men eater, që është me peshka qenë, edhe po kini qef me po nëj 5-2 të termytën me like, komentën e këta po kini qef, që është ma mod dhe masarën e me po subscribe, David dhe në rrasë, ju rrujt zoti, edhe është pasoj falën të rrishit, dhe që të mundet e në miru pafshim, të shemi shumë shpejt në video të rrasë, miru pafshim.